E janë Gjirokastër në çdo stin. Ashtu si pranvera që vjen patrokitur, do të vini edhe aktivitetet më të bukura artistike që bashkia Gjirokastër ka përzgjedhur për sezonin e ri turistik. E janë Gjirokastër 2019. Aktivitete kulturore në çdo stin të vitit, festa të vërteta, ku emocionet vijnë përmes lulëzimit të natyrës. Mars, gëzuar mësues, gëzuar nën. Simboli i verës në bashkon. Lufta legjende. Koncerte. Prill, aktivitete biblioteka, pran librit, pran dijes. Maj, vizitor vendas dhe të huaj, miq të çdo stine. Po në muajin maj, për herë të parë, tingujt e këngës së fëmijëve shkrihen një me ngjyrat e luleve të pranverës. Qershor, le të festojmë së bashku. Rit Brun Fest, rite dhe tradita e kulinarisë. Korik, nderimi i personaliteteve historik. Faleminderit UNESCO. Ekrani i filmit në qytetin e filmave. Gusht, divani Lungjot ka vend për të gjithë. Rijetëzimi i siteve arkeologjike. Tator, Gjirokastra në ngjyrat e flamurit. Panajiri i madh i artizanatit nga mbar trojet shqiptare. Tetor, teatri shqiptar në skenën gjirokastrite. Nëntor, kënga që ruajmë nga shekujt. Dhjetor, dhjetori i pavarësisë gjirokastrite. Gëzuar festat e fundvitit. Ndërrimi i viteve. Bashkia Gjirokastër ju fton. Eja në Gjirokastër, patrokitur.